është 9 vjeçar, por për kickbox s'ka kushti del para. Dielli nuk është i vetmi kickboxer i cili stërvit në Prishtina Fight Club. Nga të gjitha moshat, femra e meshkuj stërvisin 3 herë në javë në këtë kamp profesional në sportin e kickboxit. Prishtina Fight Club aktivitetin e saj e ka filluar në vitin 2007 dhe që nga jo ko shumë medalje e shumë gara të cilët luftëtarët e PFC kanë marrë pjesë, kanë lënë gjurmën e tyre të pashlyeshme në këtë sport. Kur jemi të garat, vlen të përmendet gara në cetinje të malit të zi, për të cilën trajneri Diar Muagjiri tregon për ATV për suksesin që patën. Vitin 2022 kemi qenë në 4 gara, kemi qenë në gara në Gjirokastër që majt, kemi qenë në gara në Cetinje, gara në Pej, edhe së fundi gara në Bileq. Në gjitha gara që kemi marrë pjesë, kemi kuat sukseset mira edhe që jemi kuat të knaqen si klub, edhe po shpresojmë që kemi me pos gara dhe këtë vit që po vjen, halo ma shumë gara se vitin e kalum, se sa ma shumë gara kemi, qaq ma mirë është edhe për sportin, edhe për sportistat me nejt aktiv, kështu që përshpresojmë që ka me pas organizimet shumë ta. Gara në Cetinje ka qenë një ndër garat ma të forta që kemi marrë pjesë si klub, për shkak që ka pas shumë ekipe prej gjitha vendeve të rajonit, edhe ka pas garus shumë të fort, jemi kënë të knaqin shumë, një ndër sportistët tonë të klubit Ermal Adema e ka marrë edhe venin e parë, që ka qenë konkurenca shumë e fort, kena kurë sukses edhe po shpresojmë që shumë na ka ndihmu edhe për gara tjera, edhe për gara në VM që kemi me marrë pjesë. Kickboxi si sport u bo mjaft atraktiv kë viteve të fundit në Kosovë dhe shumë ka kërkesë edhe me ushtru edhe po vinë çdo ditë a ditës ka të interesum. Për shkak benefiteve si sport, është sport që dikush mirët profesionalisht, dikush për rekreacion, po mas shumë di që ndimoj njerëzë është për umbje peshe, formimin e trupë, masë muskulore, pastaj edhe të lirën për stresit, jema i përqëndrum, si do mësë të grupë moshat e vogla, po fitojnë personalitet, po bojnë matë fort, po bojnë edhe për jetë matë përgadit, edhe kështu që i ftoj krejtë ku që e interesum, më marrë me sport, litë mirën me kickboxe, nuk i bim pishman, është shumë sport që atraktiv edhe që i ndimën për gjithë shka. E kickboxieri që mori vendin e parë në Cetinje, tregon për emocionet dhe përvojën e ti atje. Kërëtën e kickboxit me ma që 3 vjetë, ja kom fillu, që i bje kom fillu më shumë 15 vjeqare. I kam zhvillu me 5 meqe, 5 fitore, 4 fitore i kam me pik një me në hatë. Gorën që ti një kom posë emocionë, normal se kom posë më rejtë 2 herë, me 2 kundështarë që ka qenë. 2 meqe të kom fitu dhe më zhvollë juniori maj mjenë që ti. E dielli në të ardhmen ka synime të qarta. Kam dëshirë që të bëjmë një kampion i botës. Kosova njëhet për cilësi dhe sportist në sportet individuale. Por për të arritur deri te suksesi duhet përkushtim, dashuri e sakrificë në këtë rrugë. Padyshim Prishtina Fight Club po ndihmon në mënyrë të vazhdueshme në rritjen e kickboxit kosovar.